thonë pa tur pëse Rusia synon të sulmoj e Europën, por thjesht e kuptojnë se thon gjëra pa kuptim, dërko që ata vetë zgjedhin objektiva për t'i goditur brënda teritori ton, si që thonë vetë ata, me mënyrat me efikase të shkaterimit. Ata filluan të flasin për mundësin e dërgimit të kontigentve ushtarak të Natos në Ukrajin, por ne na nakujtojt fati atyre që dikur dërguan kontigente në teritorin e vendit ton, por tashmë, pasoja nda atyre do të jenë më shkaterimtare. Kemi edhe ne armë, ata e din këtë. Si qësa po e thash, ka edhe armët që mund të godasin objektivat të teritoreve të tyre. Këta janë njërës që nuk kanë kaluar së provat të vështira. Ata e kanë haruar tashmë se që është lufta. Ata mendojnë se këto janë një loj filmi vizatimor.